Ajo çka bën Abi është fakti se si ka një mos përputhje mes asaj çka ka thënë komisioni, ajo çka ka thënë Zoti Soreka në Tiranë dhe tani se çfarë ndodh me vendet anëtare. Që është pikërisht që komisioni thotë që Shqipëria ka plotësuar kushtet. Po. Zoti Soreka në deklaratën e tij thotë që Shqipëria është afër plotësimit të kushteve. Dhe ndërkohë kemi vendet anëtare që thonë Shqipëria nuk ka plotësuar asnjë nga kushtet të cilat i është kërkuar, pikërisht për të shkuar në konferencën e parë ndërqeveritare. Kjo nuk është normale që të ndodhi, nuk është edhe serioze përballë vendeve anëtare të cilat e ndjekin zhvillimin e Shqipërisë në mënyrë të përditshme dhe shohin rezultatet. Ato i kanë letra, i kanë raporte, i kanë në grupet e tyre të monitorimit që i dërgojnë çdo ditë në vendin tonë. Dhe është e pa mundur t'i parashtrosh atyre apo t'i thua që Shqipëria ka plotësuar kushtet dhe tani lëvizim për para me konferencën e parë ndërqeveritare. Përse ka ndodhur kjo si pas jush? Përse ka ndodhur kjo? E para sepse komisioni gjithmonë tenton të jetë shumë më pozitiv se sa ç'është realiteti. Këtë e ka bërë gjatë gjithë kohës edhe për shkak të ruajtjes së kredibilitetit me vendet anëtare, sepse nga momenti kur ata i kanë propozuar vendet anëtare që nga 2016-a çeljen e negociatave me Shqipërinë, është e pamundur të kthehen pas. Përkundrazi duhet të gjejnë shumë rezultate në mënyrë që të shkojnë përtej, pra të mbushin mendjen sa herë kemi një takim të radhës së Këshillit. Kjo tashmë është e vështirë, aq më tepër kur Parlamenti Evropian para disa kohësh ka kaluar dhe një rezolutë, e cila është shumë e qartë, por është dhe shumë e vështirë për vendin tonë, sepse i kërkon vendeve anëtare që Shqipëria të shkojë drejt konferencës parë ndërqeveritare vetëm nëse i plotëson të 15-ta kushtet e vendosura nga Këshilli. Ndërkohë që Këshilli mundohet t'i ndajë ato në dy grupime, Parlamenti shkon përtej duke i kërkuar të gjitha kushtet për para konferencës e parë ndërqeveritare dhe më vjen keq ta them, por në këto momente ne nuk kemi bërë asnjë hap për para, por kundrazi edhe të vetmin kusht që po shkonim drejt plotësimit, që ishte pikërisht reforma zgjedhore, marrëveshja e 5 qershorit u shkel, kemi disa ndryshime kushtetuese që janë bërë të njashme dhe ato kanë qenë të papranueshme nga shumë zëra ndërkombëtar, por edhe nga persona kyç dhe shumë të rëndësishëm brenda Bashkimit Evropian dhe kjo e vështirëson jashtëzakonisht shumë rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s. Zonja Gjosha, a mund të pasojë kjo jo